Sezoni turistik veror ka filluar dhe pritet të jetë më i mirë se ai i vitit të shkuar. Bregdeti shqiptar po popullohet për herë më shumë nga pushuesit të cilët kanë pritur me padurim të rikthehen jetës normale pas situatës së pandemisë. E gjithë vija bregdetare është gjelluruar nga pushuesit, ku dominojnë shqiptarët e Kosovës të cilët janë drejtuar masivisht bregdetit. Afërsia me kufirin e bën Shëngjinin destinacionin kryesor për shqiptarët e Kosovës. I nxehti këtyre ditëve të qershorit ka dërguar drejt Shëngjinit mira vizitor, ata i tërheqë vetëm detit, rëra dhe pejsazhet e larmishme të natyrës, por edhe mikpritja, ambienti i përshtatshëm, pastërtia dhe ushqimet e mrekullueshme. Ka disa javë që bregdetit shqiptar i drejtohen edhe turistët nga Ukraina dhe Bielorusia dhe pritshmëritë janë që polakët e çekët të rikthehen gjithashtu. Por edhe këtë sezon turistik, peshën kryesore pritet ta mbajnë turizmi shqiptarë, kryesisht nga Kosova.